Oj, mirë se vini në video tjetër, mirë kthyer këtu me Forza Horizon 4. I bot like-et që kërkova unë në videon e kaluar dhe tani jam këtu me Danielin. Ej, jena me RS 7. Hë? Çfarë më? Jam me RS 7 plak, po e thash spanjisht. Ah, okay. Okay. Si të dini çuna Danieli o kinez, edhe ka filluar me fol spanjisht. Edhe çuna se po shikoni jemi këtu unë dhe Danieli me Audi, unë jam me Audi R8-in, që është ngjyrë blu dhe Danieli me Audi R7-in, ngjyrë gri. Po, ngjyrë gri. Ai e... B-klas na mrapa. Po, B-klas i aty me një biçikletë sipër kokës vet. Ja, shihni biçikleta. Më panjeris. Edhe për këtë video çuna unë dua sa Danielo sa like ti bëjmë për këtë video. Kjo video meriton 350 like. Bukur, 400 like boni aty edhe jemi ok, 400 like. 400, mirë. Edhe dalim nga... 400 like! Hajde. Dolim nga drone modi çuna edhe danje. Da shtrojmë lale. Jena në rrugët e... Na u dhe heq. Hajde. Hajde dani. Me rësoteq lali këtu. Rësoteq, me rëteq, ato shë rësoteq. I nëziva jetën. Nuk e dja... Ka rësoteq da plek? Nuk e dja se... Rësoteq, jo, nuk kam gjuni një rësoteq. Existon apo jo? Nuk e di, e shë vetë me një që i mungon Audi deri tani. Edhe, quna jena duesh. Okej, jena këtu në rrugët e Anglisë. Pop. Danielo, o Daniel, unë thash me esta mama plek, jo. Yes, po si jam su në rrugët e Anglisë, unë e burë, kam 20 vite në Spanjë. Shë tjetër, ju të shë. Po kjo e. Hë, mërejti, kujdes, o Spanjolli im ti. Këtu bërë pritë që është diku këtu, ajo me drag. Pritë që është diku këtu, ja ku është më duket, apo jo? Që është këtu, jo? Ku është mëre? Jo, më jo, s'është nuk është këtu këto, jo. Po, duhet jetë tek vend tjetër, nuk. Jo, këtu është, po rreth kësaj, e kupton. Kujto se mos është tema ata. Duket se e gjeta, pritjer. Po, mendoj se e gjeta. Duket se e gjeta. Jo. Nuk e gjeta. Oh, hajde më se e gjeta, hajde këtu tek unë, hajde. Jam më. E gjeta. Po më, hajde. Ti e njihre. Uf, unë jam. Ti s'do vet. Unë jam FBI, jo burr posditi. Po, pse janë do të kapë plisë nga trova. Maj frena më burr, maj frena. Plak, ti e ke makinë më shpejt, Po, mendoj që po. Kur të bëhet e kuqe tani, ha. Kur bëhet e kuqe plak. Okej. Kjo ka një orë një shile këtu. Po. Hajde. Tani mase ndryshon. Kush do numroj? Nuk bëhet e kuqe plak. Jo, kur bëhet e shile tani kur të nisësh tani vetë. Po, hajde. Rigati ti, kur bëhet e shile. Hajde, bëj e shile, hajde. Okej, e verdh. U bë ver, hajde. E ver. Jeshilia e tretë, e fundit. Nuk, po pra, ajo e poshtë aty, që dali, okay. Po pra. Hajde, edhe një tjetër. Ha, dil. Ore, e paska me hile kjo. E kuqe, kuqe jeshilia. Okej, doli. O, plak. Etë. Plak. Paska start jo makina ime. Po pra, paska start mall. Plak ti po teleportohesh mua, plak. Nuk e di pse, mua s'm të teleportohesh, di po që ka frina plak se ram. Plak, ne. Okej, un jam në rrugë tani. Ti fitove. Për vetëm për shikuesit e tu kam një makinë surprizë tani. Okej, tani erdhi komentuar makinën. Po, vetëm mbyllni syt ju çuna. Okej, mbyllni syt. Kam një makinë surprizë vetëm për juve, ekskluzive. Okej. Do e ndroj dhon tani makinën, prandaj mbyllni syt. Po, ta dish ti çka kam marrë unë. Çka kam marrë? Oh, tani kam një makinë surprizë, vetëm hajde shikoje. Një Ferrari po më duket kështu nga larg mua. Jo. Po jo. Ka çao, vetë tima. Ç'o makinë është jo? Me kuini. Se duket Ferrari me Louis Vuitton. Oh, plak, shipe Ferrari këti, te. Kjo përse kalon Ferrari tim dhe provosh me makinën Monster që kam unë. Hajde, se po bëjt kjo me të verdh, hajde. Kuje, aje futu shpejt këtu. Nuk përmbajt Ferrari. Hajde. Ups, as kjo s'përmbajt ato plak. Hajde, je gati. Gati. Unë gati kam lindu. Okej. Do bëjt drita kuqe edhe... Let's go, ikon. Aha. Pa po lale, unë kam startin shumë shpejt. Aha, këtë makin. Lale, fluturova unë plek. Rriti. Ka frena se makalove. Opa, lale, përfundoj në rrugë. Në qënë se ti makalove me atë makinën tënde të shpifur, tani do të marrë hak dhe do marrë prit. Hajde, qa makini do marrë Dani tani? Okej, Dani du i nëzirë gjitha makinën qështë. 2 hours later. A, njef këtë makinë. Uuu, ke marrë Benzina? Opi, Dani. Okej, doli e kuqa. Oh, shit. Hajde. Op. Makina ime përjetë shumë shtremë të plak, se ti qa ka. Si përjetë të ndani o plak. Ne në farë, fitova prapën. Në mori s'kiq. Po. Lale, shku. Me makina ime së mbajt, plak.
Duke se ka makina më të shpejtër tani. Po pra, deri tani makina ime shumë shumë e shpejt. Dani tu im... Me çfarë mund ta konkuroj? Me çfarë mund ta konkuroj makinën time Dani? Sa se s'ja kalo dot plak. Dor me një, sa s'ja kalo. Hajde. Vetëm plitëm. Dev mos thjesht të tra. Tej, s'besoj t'ja kalosh plak. Hajde të shikojmë. S'besoj, ka pas burra më të mirë se ty, e s'ma kanë kaluar burri. Hajde, hajde. Çi, vetëm shife. Me çfarë makine ka ardhur? Jam tuar davash avash, ta shofësh mirë. Ço makina është kjo më? Ço makina kjo më? Prezantoj një makinë më të mirë, opa. Ço makina kjo më plek. Hajde të po bëhet numrimi këtu në dritë, hajde, hajde. Ta di që çfarë makinë është kjo. Hajde shpejt, o gamur. Ta di që çfarë makinë është kjo. Ta di që çfarë makinë është kjo. Hajde. Po da. Si duket? Hajde, gaz. Aha, ti sunni safar. Jo, jam nis flak, po ka çik kamion çik si shtremb kjo. Ka çik kamion si shtremb ja po brejtë. A plak. Mund ta kaloj kështu mrap këtu plak, shipë. Oh. Ka pa 100 do plak, ka pa 100 me këtë makinën, po dritet timoni, po dritet timoni, po dritet timoni, mo. Aha. Oh okay. No. Okej, okay, okej. Okay. Nuk e di. Ke makinën më të shpejtë. Hajde, merr një makinë të mirë tani, merr një makinë të mirë, po marr dhe një pa ndroj makinën tani. Edhe do marr ide lux. Dalim xhir në për Angli tani çuna, dalim xhir në për Angli. Po, do, mos të jekë një xhir blu. Po, atë kam. Atë kam. Hajde, se në jena e që keq tani këta. Hajde, se është që kruke keq, e? Opa, o futëm në për... Në për balt, në për lucu futëm, me këtë range në me X5-ën. Jepi danë, jepi gaz. E ca ty. Mos problem, për ta kthej benzin gaz. Se më? Ta kthejnë gaz, dhe më thënë. E jepi drejt, opa losh. Ti ma kaloj. A ne ishë për rrugë të mirë. Hajde, ha marrin dot. Êshtë barake. Êshtë barake. O që a futëm mujt me kohën. Oj, no, në maj, dhe notification. Hajde tyre, gëmur. Po qa ti buj se është makinë e diti, e kupta? Dim. Mos me shak kotë se na fusin banë. Jam me 150. Me 120 o 115 milje për orë. Okej, okay, opa, dolem në asfalt dano. Mos më të që do ndroj makinë tani. Opa, opa, e diti qa do marim tani. Ha, no. E diti qa do marim tani. Hajde. Koleksion një me i mirë që këti. Mora makinën më të mirë që kam tani për tani, makinën më të shpejt mund të themi që kam mund. Edhe mora hurakanin tim lale. Hajde këtu ti, hajde. Qa kam... Në zotë të kam Centario. Hajde këtu plak në garë mes lambove. Shifën ishi, oh, sa fiksim. Kuk i pasat i para. E, ka nga tru ven këj plak, hapi rrugë. O, oh, plak, që qa starti që ka lamboja. Jepi dane, jepi gaz. Jepi danë, jepi. E ca ty? Jepi gaz. Me lambo pra, qa diti për qunat e kuksit. Qunat e Londrës. Direkte për London. Direkte për London. Kujdes, është lambo, kupta. O, budal, po ti më dole parë, o, gamor. My friend, ha? Më dole ti para tani. Pa tani përë, se ta kalova unë ty, po hajde ti tani më kap mu. Hajde se e shtroj Leo këtu. Hajde se po vafrojem. Po varfrohem? Apo po afrohem? Po varfrohem. Okej, okay, kujdes tu se u futëm rrëna në fshatë. Se qam doli për para. Doli i makinë me shumë mundësi. Po. Si kur ta dhja. Opa, ma i zdet. O, budal. Po. O, plak. I regullo bashkija këta pa. Jepi. O, Londra. Edimburgu këtu tuna. Jena në Edimburg. Ose dini u Edimburg. Alamet. O, oh, sa bukur. Koha më e bukur njetë. Kojë më vetëm shi. O, plak, e, merë me drifti se merë me drift. Futja drejt. Ja, pusim drejt, hajde drejt. Po. Jore, drejt, bravo. Po pra, drejt ti nga siper, këtej, nga kjo rota. Për problemi ose... Rota e fatit. O, qa futa kështë? Unë ta futa të kështë, si bje, makina. O, plak. Hajde dalim ma vasha vashqim në i rrug tjetë. Jo, hajde marim shpeci dhe fluturojmë, hajde këtej drejt. Edhe fluturojmë aty, hajde. Okay. O që mora bicikleta me vetën. Mos, është haram. E kam prish Lamborghini, e kam bo për plena. Nice. Jimi s'fyët është qelik. Gjuna flambo, ja plek. Me zi e bleva. Okej, për që... Jo, në mora me kemp. Si me kemp? Me kemp, bur, isha kështu, invalid, pa duar. My friend. Edhe ma dha shteti, ja kupta. A po një dorat. Kështu si pa dashe, ta dha. Si pa dashe. Ajde dit parametet. Po, pse vure njëtë. Ajde dit parametet, shikoj unë të se si kërcin atje, edhe pasaj unë kërcin mërë për teje. Hajde. Okej. Jepi, gjepi gaz.
Jepi dane, hajde, a do kërcejmë tani nga mulliri i Edimburgut, apo jo, qunët këtu duke bo ekstremi. Si thoni, jo, votojnë në Facebookun tim, po jo, po jo, po jo, po jo. Si do mos në Facebook, o dane, miki qikë shumë këtio plek. Se kam modifikun dhe unë këtë. Më shtypi qikë frena. Asona plek. What the fuck, thot shpejt e paska. Jepi, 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 jepi. Wiiu. O dane, ta kalova nari plek. Ishem me t'katër atë, opa! 2 hours later. Quna, si për me mbyll video nda ni, unë kam marrë një furgon lajme, shtu të është, jo? Unë kam super makinë të 56-ës, ka qenë makina e parë në botë. Plak, thuj qatë dusha, jo makinë që ke e ti e konkuron këtë... O, plak, o, plak, u qmënd leva, plak, është tu e zvetë. What the hell? E di qatë do thotë kjo? Kona, qatë do thotë? Që da mbyllësh video. Quna, ka që ishte video, okej, u qmënd leva, quna, si shpo shikoni u qmënd leva, nuk e di se çpaska. Kjo ishte dhe video, mos rëni të bëni sa më shumë like e subscribe, që pse do një video në tjetër, u me Dani, do vi me makina më super sportive, më të bukra. Prandaj, shive në video në tjetër, bye bye! Ciao!